Dhe në fakt, me që më dha rasti, për herë të parë, dua të theksoj që është hera e dytë në fakt, në parlament, që mua me hiqet fjala. Zonja Felaj, nën kryetarja e kuvendit, e kuptoj që unë po flisja për replik, dhe nuk më la të flisja. Normalisht, mbyllja e mikrofonit, ndaj meje, nga Zonja Felaj, do të thotë që do të justifikon të gjithë, po të themi atë që nuk kishte se si të mbrohesh zonja Balluku. Sepse argumentave të mia nuk ju përgjigj me argumenta dhe të fliste, por u mor dhe e kanalizoi të gjithë bisedën sa un vërtet jam habitur, domethënë ishte e pa pritur për mua. Sepse e vërteta është që në problematikat që un kisha ngritur, të gjitha këto problematika ishin të këtyre ministrive që drejtoheshin nga zonja. E kuptoj, tani do të bëj një pyetje tjetër. Dua të iki nga situata e djeshme dhe të kaloj pak më në të përgjithshme. Ju keni mjaftueshëm eksperiencë mbase për të më dhënë një mendim dhe për të mu përgjigjur përveç situatës së djeshme. Sigurisht që ju aty bëni politik, merrni me çështje të caktuara. Si mendon? Është kaq e vështirë ja ta mbaroj? Unë mendoj që them të vërtetën aty. Të kuptoj. Domethënë, nuk po diskutoj këtë. Po pyetja dhe pyetja ime ishte që është kaq e vështirë sipas mendimit tuaj që në retorikën politike të gjithë parlamentarëve në Shqipëri, çështjet profesionale të bërit politik apo komunikimi politik të mos ngatërohet me etiketime personale dhe të përfshihet aty edhe qëndrim personal ndaj personit, si e ndjen, si e mendon ti? Sa e vështirë është në atë realitet që ju jetoni dhe punoni? Dëgjoj, unë në fakt jam e re në politikë. Dhe e kam pasur parim që në mënyrë kategorike nuk dua që të merrem personalisht me asnjë person aty. Por zonjat ministre përfaqësojnë qeverinë. Dhe duam apo s'duam ne, unë duhet i drejtoj disa pyetje, por në mënyrë kategorike, jo personale. Asnjëherë thjesht si për policë ato mbajnë. Dhe prandaj i mëshoj faktit që ju lutem, dëgjojni me vëmendje fjalën time, dhe unë asnjë moment nuk jam marrë personalisht, po jam ngritur problematikat e këtyre ministrëve që përfaqësohen.